Dhe tani më të një çështje tjetër shqetësuese po ashtu. Sipas vendimit të gjykatës serbe, ish luftetari i UÇK-s Hasan Daka, i cili është arrestuar më parë përpara disa ditësh nga autoritetet serbe në pikën kufitare të Mërdares, do të qëndrojë në paraburgim për 30 ditë në burgjet serbe. Masën e paraburgimit e ka konfirmuar edhe vetë avokati i ish luftetarit të UÇK-s, Cevdet Smakiçi, i cili ka thënë edhe për mediat vendase dhe ka deklaruar se vendimi është ankim. Nga prokuroria serbe pretendohet se Daka ka kryer krime lufte në vitin 1999, kohën në të cilën ai ishte në moshën 19 vjeçare. Ish luftetari i UÇK-s së bashku me vëllain e tij, Cevdet Daka, ishte nisur drejt Italisë, por u ndaluan dhe u arrestuan në pikën kufitare të Mërdares teksa hynin në territorin serb. Kosova kërkoi ndihmë ndërkombëtare për të ndërhyrë në lirimin e të arrestuarit. Për këtë do ta flasim vetëm me avokatin Cevdet Smakiçi, të cilin e kemi në lidhje live. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes. Mund të informoni pak më shumë sa i përket kësaj ngjarje, sipas asaj që lexova, Hasan Daka së bashku me vëllain e tij kanë qenë duke udhëtuar drejt Italisë dhe për të shkuar andej kanë kaluar nëpërmjet tokës serbe apo jo. Aty dhe janë arrestuar. Si ka ndodhur? Ndërsa Hasan Daka po e shfrytëzon të drejtën e lëvizjes së lirë të garantuar edhe me kushtetutë Kosovës, por edhe liberalizimin e vizave të cilën Bashkimi Evropian e futi në fuqi nga 1 janari 2024, ai në mënyrë krejt normale u nis me vëllain e tij Xhavitin për ta vizituar në Itali dhe aty u ndaluar nga policia serbe dhe u dërguar në qendrën e paraburgimit në Kuršumli e pastaj në qendrën e paraburgimit në Beograd, në rrugën Baçavanska, ku ndodhet edhe sot. Dhe kjo për pikpamjen tonë është edhe antiligjore, është edhe një lloj kidnapimi për arsye se Serbia tash prej se Kosova ka themeluar gjykatën speciale nuk ka as jurisdiksion. E quani rëmbim? E konsiderojmë rëmbim për arsye se Serbia nuk ka jurisdiksion mbi ushtarët e UÇK-s sepse Kosova e ka themeluar gjykatën speciale dhe zyra e prokurorit special në Hagë, që është zyrë e Kosovës, ka jurisdiksionin për të ndjekur çdo pjesëtar të UÇK-s për cilin dyshon se ka kryer ndonjë krim gjatë luftës. Qartë. Pra ka qenë një situatë, është një situatë e re kjo tashmë edhe për ju avokat, apo kemi parë situata të tilla të ngjashme edhe më parë si sjellje? Është edhe një rast i vitit 2020, një ish pjesëtar i UÇK-s Mehmet Neziri dhe ai po mbahet në qendrën e paraburgimit në Beograd, ndaj të cilit po zvarritet gjykimi, mirë po kjo është për ne një hakmarrje të cilën Serbia po e bën kundër ish pjesëtarëve të Ushtrisë Ndërtuara të Kosovës si kategoria të cilët kanë qenë aleat me NATO-n dhe kanë shporur Serbinë vitin 1999, dhe Serbia po hakmerret me taktikat dhe praktikat e vitit 1999, duke qenë se ajo tashmë është aspirante për bashkimin që bëhet antar e BE-s dhe po i shkel gjitha konventa ndërkombëtare të drejtat themelore të njerëzit dhe familja është në situatë jashtëzakonisht keqe, është në ankth sepse mund edhe të ketë të torturohet apo edhe të ndodhet me keq. A kanë patur mundësi ata që të flasin me në këtë rast me Dakajn? Kanë folur, janë lidhur dot me të, apo ose ju vetë si avokat keni folur me të, si ka qenë, si është situata e tij shëndetësore, të paktën? Jo, përveç në momentin e ndalimit, ka pasur një kontakt përmes telefonit të avokatit të caktuar nga Serbia, avokatit sipas detyrës zyrtare. Po. Dhe gjendja sipas avokatit, avokati po na jep informata sa ai po e konsideron që duhet me ne informata, unë jam në kontakt për mes emailja me avokatin serb, ai po e vlerëson që po trajtohet mirë, po ne nuk i marrim si të mirë qena dhe kërkojmë ndërhyrje në bashkisë ndërkombëtare, bashkimit evropian ndërmjetësve, që më një herë të lirohet, sepse edhe arrestimi i tij është bërë me një gabim faktik, sepse nuk e ka identifikuar as prokuroria, nuk mund ta identifikojë as një dëshmitar, një person i cili ka pasur moshën 19 vjeçore në atë kohë dhe tash ka rreth 50 vite. Po si e ndaluan? Nëse mund të jeni bën pak më shumë informacion, është ndaluar në pikën kufitare nga policia e pikës kufitare, ka qenë një kontroll rutin dhe më pas është shoqëruar më një herë në polici?
Si pas gjavitit vlajti, ata kanë qenë duke kaluar kufirin dhe me njëherë i kanë ndarë nga njëri tjetri, gjavitit është këtyre në shtepin, dërsa klienti jo në Hasan Dakaj të argjendën e paraburgim, të më në ndryshimit për krime lufte, si pas një nejni të ligjit penal të Kuslavis dëvitit 1999-1942, cili përbën vepra të rënda penale. Vepra të rënda penale. Ju thatë që keni komunikuar vetëm avokatin serb nëpërmjet emailit. Pse nuk është mundësuar një lloj komunikimi nëpërmjet telefonit, qoftë me vetë avokatin apo qoftë me Dakajin, i cili qëndron në paraburgim? Avokati po e konsideron vetëm një kontakt direkt me bashkëshorten e Hasanit, i ka shkru disa njoftime, të cilat në për i përkëthen edhe me Google Translate, shpesh po janë edhe të gabushme, ndërsa mua me është përgjigjur për të qenë korrekt në një email, të cilin i kam dërguar dhe dje një email, i kam kërkuar që të më siguroj se e ka ushtruar ankesën, përveç se ka premtuar se të da ushtroj, ne kemi kërkuar që ta kemi konfirmimin dhe dokumentin që e ka dorëzuar ankesën, mirë po ne nuk shohim zgjidhje shumë juridike, sepse kjo është një ndalim politik, është një kidnapim, një rrëmbim nga policia serbe, dhe është, si të thonë, në kundërshtim me gjitha konventa ndërkombëtare me zotimet e Serbisë për të respektuar drejtat e njerëzit. Po ndërkohë ju e keni ankimuar vendimin. Ndërkohë ju e keni ankimuar vendimin. Ku e keni ankimuar? Jo, nuk e kemi ankimuar. Avokati serb, të cilin ja ka caktuar shteti serb, ka premtuar se do ta bëjë ankesën kundër caktimit të paraburgimit, por ne nuk shohim zgjidhje juridike. A do ta? Ne kemi kërkuar. Do ta. Ne nuk shohim zgjidhje juridike sepse kjo është një kidnapim, një rrëmbim, një veprim politik i Serbisë për t'ju hakumar pjesëtarët të UÇK-s që mos tek zonë liberalizimin e vizave, sepse ata ishin që e shporën nga Kosova në vitin 1999 dhe tash nuk dëshiron Serbia t'i shohë si turist. Një qlirimtari cili ka shliruar vendin e ti nuk dëshiron që ta shohë si turist dhe për të ne si avokat nuk shohim zgjidhje juridike, por vetëm përmes presionit diplomatik ndërmjetësve të bashkimit evropian, ambasadave të shteteve përëndimore që të ndikojnë në lirimin e ti, sepse ne nuk besojmë në drejtësinë të cilën e aplikonë përgjëja selve taktika të vitë 1999. Po, Flori, në fakt, ju pyeti pak më përpara nëse ka pasur rastet të tjera të ngjashme me rastin konkret dhe duhet ju pyes pak edhe për mënyrën se si janë trajtuar në burgjet serbe. Ka pasur kështë trajtim? Të të burgosurve shqiptarë në burgjet serbe? Shqiptarë dhe kosovarë në burgjet serbe, pa? Gjdo shqiptari cili bije në pranga të shtetet serbe është rizikuar me jetë, është rizikuar për kesh trajtim, për poshtrim dhe për shkeljet e drejtave dhe lirive të njerivt. Dhe rast edhe i Mehmet Nezirit është i tili, cili nga vitit 2020, asë në dëmanë edhe zvarit e gjykimi edhe nuk lirohet dhe ne e konsiderojmë si kur të jetë rëbë luftë, sepse taktikat dhe inskenimet që i banë Prokuria Serbisë janë si kur të ishtë në kohën e luftës dhe normalisht që këtu duhet të ndërhy bashkësia ndërkombëtare, sepse bëhet fjallë për kidnapim, rëmbim dhe veprim politik. Ndërkohë, kanë patur në një reagim nga institucionet ndërkombëtare, keni parë në një mbështetje të tillë nga në një individ, nga qeveria nëse ka reaguar gjithashtu? Po, Ministria Punëve të Jashtme ka lëshuar një komunikat publike dhe ka bërthirë që lirohet klienti jonë Hasan Dakaj. Unë jam në kontakt direkt ditor, orë pasore me të ngarkurin e Kosovës në zyrën dhe lisën në Beograd, ambasadorin e Tesh Jashari, i cili me ka konfirmuar se ka bërë kërkesë që shkoj të vizitoj klientin tim Hasan Dakaj në qendrën e paraburgimit në Beograd. Mirë po, presim sot të vizitoj, sepse dje me ka thënë që po pretë aprovimin e gjyqtarit procedurës për aprovë, që të lejohet vizita, dhe do të kontaktoj gjatë ditës që të marrin informata se a e ka kontaktu, a e ka vizituar në Hasan Dakaj. Si ka qenë zakonisht përgjigja e gjykatës? Po. Deri më tani nuk kemi pa ndër rezultat nga institucionet asë të Kosovës dhe asë bashkësia ndërkombëtare për lirimin e klientit tonë. Nuk ka patur pra? Deri në këto momente flasim. Rezultat është fjallë. Rezultat, po pra, flasim për rezultat. Nuk ka patur një rezultat konkret, nuk ka patur, mund të ketë patur reagime, por të shohim diçka dhe më thëmë konkrete, në këtë rast nuk ka patur. A keni frikë se mund tjetë gjithashtu si rasti Mehmet Nezirajt që vazhdon ende të shtyhet kjo çështje dhe të zvaritet
që nga 2020-a në rastin e ti, po kështu mund të ndodhe edhe për rastin tuaj? Ne konsiderojmë që me qenë se jemi të sigur që ka një gabim faktik dhe nuk është identifikuar përsëritje cilin po kërkon Prokuroria e Serbisë, e konsiderojmë një rast më specifik dhe shumë lehtë me një monitorim ndërkombëtar vërtetuar se askush dhe asnjë dëshmitar që pretendon prokuroria nuk mund ta identifikojë Hasan Dakajin, sepse ata po kërkojnë dikë tjetër dhe këtë gabimisht e kanë arrestuar. Dhe mbi këtë bazë, domethënë mbi këtë gjendje faktike, konsiderojmë që Hasan Dakaj duhet të lirohet më njëherë. Qartë. Në fakt ne ashtu urojmë që të ndodhë. Edhe në këtë ngjarje, që të paktën të ketë një reagim, të ketë një reagim institucional, të shohim pak se çfarë do të ndodhë sot mbas ndoshta kërkesës që ka bërë dhe ambasadori i Kosovës në Serbi, në Beograd, për të kuptuar ndoshta edhe nga ky takim detaje më të shumta, duke qenë se familjarëve nuk u është dhënë dot mundësia për që të flasin edhe të komunikojnë me Hasan Dakajin. Po saktë, kështu është. Qartë. Do shohim pra, do jemi gjatë gjithë kohës në kontakt, avokat, ju falenderojmë shumë që ishit me ne sot në mëngjes, edhe urojmë që të ketë një reagim, jo vetëm institucional, po të ketë edhe një reagim nga ndërkombëtarët, edhe pse jo, bazuar nga procedura, të shohim se çfarë do të ndodhë mbas paraburgimit në 30 ditë të Hasan Dakajit. Faleminderit dhe një herë. Faleminderit. Faleminderit, ditën e mbarë.